dhe të shpërër dhe Shqipi, ishe shumë mirë. Të Shqipi, okay, po shumë popor. Dhe ishe shumë i sakt. Për ata që, okay. Po, a ishte i sakt për ata që janë pak të iluminuar, ose për errësirën, sigurisht errësira nuk kupton që fare nga do i thot Beleri, njerëz të errësirës. Që fatkesish në këtë vend janë shumë. Abilekaj, cilat janë momentet që do veçoje nga kjo interviste? Ka marrë pak theksin e Ivan Gjurdakos. Humor kjo pa. Problemi është ky. Kjo çështje e Belerit na ka shërbyer për të kuptuar këtë gjë. Që nuk respektohen parimet bazë të së drejtës në Shqipëri nëse kryeministri nuk do. Pra ne nuk kemi më një republikë kushtetuese. Ne republikë e një personi. Kryeministri, republikë kryeministrore. Ose republikë e Edi Ramës më mirë. Tas kryeministria nuk ekziston si institucion. Nëse s'do kryeministri, askujt, dikujt për shembull i prishet hoteli 5 kate se nuk do kryeministri. Ndërkohë që kanë gjyq. E prish kryeministri. Dikë e arreston. Dikujt i prish jetën në mënyrë tjetër. Pra kryeministri nëse do të prish jetën, sepse asnjë institucion nuk i reziston dot kryeministrit. Dhe ne në vend që të merrem me këtë të drejtë, merrem me personin. A Mirja bëri atë se ai kishte fajin vet. Mirja bëri këtë se ky është grek. Mirja bëri atë. Pra, ton çfarë ndodh? Jemi një njerëz, kemi përballë një njerëz që shtyp të drejtat e kujt të dëshiron ai, i shkel dhe njerëzit që reagojnë në mënyra në bazë të raporteve personale që kanë me këta njerëz, në bazë shije personale, jo në raporte parimore që kanë me të drejtën. Në qëse kejnë për raport parimor me të drejtën, ti nuk mund të pranosh që a i të rinë burë kotë. Nuk mund të pranosh, sepse qështja është stisur. Sepse dy dëshmitarët kërësor, personi që e provokojë dhe vlaj i ti janë zhdukur. Dhe thonë e mi kërësinuar. Sepse ata kanë marë para dhe nuk lejohet me ligjë.